هالبسين. واه مش دقيقتيش نافلس ابي جوبا تدي بي كمت بيج كوي حالي. ها تتو بني كافي يداشو بوي بني كافي ماماس تو بفت منو غريك تو بفت اتش بلاف بانوخلا زيتو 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 تشتكا جيتو زيتو مره كونو Po për nësë sikur për në pishtin ati nuk të gjonë pare këtu. Qëpar ke? Pse përtet? Kule sëri? Ashtu, pse përtasë? Po ku shë amun, more zaga? Ku shë amun? Po jame me zeqës të mos qëfësha dhe jove? Po pse më do ku do jamun? Se ajo vroma jote jamun, që më mban me gjithë të mjën? U për shkupan. U bëm gazi botës. U bëm gazi botës. Qëfar bëllë qëtu me? Qëfar bëllë qëtu me? Qëfar kanë dërtuaj? Qfar kam bërë, thua, qfar kam bërë, mu bërë të më në bërë, po përse të bërë një popë më mirë dhe sa të bërë aty, puh! Po qfar dome, qfar dome se më plasë, shpirti bëjë më plasë. Nuk e di joja, nuk e di që morë qënë se qfar dua onë, që qënë hel dua, që qënë hel dua, si që je pasaj Romës të ndër. Që qënë, që japë sa të duash, hel nuk kam. Hel nuk e, pra të qënë nuk e hel ti, a pa bërë shkur banë mu bërë. Po edhe una ma, ku virin të thana të ka qoj. Qfar? Si norin të thana. Dale muj se nuk nale Europa të lëvizim ku fit. A se duha të di pare, unë do mbroj të drejta të një, diri më një, diri më një, si norin të thana, pik. Shiko, shiko se po e vure si norin të këthana, di gjo këtu shëllës lov. Qa? Di gjo këtu ti e ëma zeqës. Po ja vure zeqës ku firin të këthana, unë, do të kodas! Kuptove? Do të kodas! Pjerë dhumë për tjo zeqo për goditit e tua. O, pika mu në kokë, dhe gjove! E dhe gjove këto. Në qovë se ti nuk më jep mua, qi qo në helë. Si si dhe asaj zuske si tënde. Unë jo vetëm si lori të këthana. Po të hypi dhe vetëm thamë. Jo, kjo nuk do të ndodhë. Europa nuk e lejon hypi në majtë thamë.